E çka jem fjala debat? Qish bën debati? Ti va ason se di edhe që kum një qafë. E po? Kur të përlaon dhe vetë. Jo kur përlaon, kur përlaosh me grus në ashtë nëjë sa debat. E përlaon me. Kur të hin fjall me fjall. Po dhe që ashtë. Qa janë debat? Ha. E jo me të përlaon me se me të përlaon me anë ndresh. Po dhe që ashtë. Qa se? Njajtë. Dhe mëse me përmeni fjallën debat, se kur se dini shka në debat, i kur mëse është në krije? Unë sa me dhe di se qa o debat, edhe diri sa përmeni fjallë, di se qa do të thotë, kështu që nuk ose... Va kalëzojë në që shka në debati. Bal për bal, del me njerin edhe veç fol. Pa grushta, pa kurgjonje, gjithë me fjallë. Qa janë debat? Da po vetë zavën zvaba. E, në vësa me. A di qa o debatimi? Shek, shek. Kur debaton? Debatimi. Debatojmë në të dy përshemë me fjallë? Po, unë shtë këtë përlo, është apo? Kur, e... Debat, o, kur e skalon, i di qka përshemë, tu nga fol, tu bërqit. Po. Sa vjen e... Po të qaja? A ti mërë i përstatë dhe të mërë një gjelë personale? O, sa me, të jeni pas mu shumë. Pa, i s'type se preferaj e të sanon. Orë, në tragat e mi, ka ka me hejtë, unë edhe jo du një me hejtë. Në ka preferaj e të sanon, për jitë. Florejnë tja ka unë, që thonë, ma i forë që i pikejtë vendesh një me ditë. Për shka? Për gjithë shka. Po, a mo, pse e qitët pi kontrolë dhe gjallin edhe u mërzjetë, caj... Për shë qitë? Kërejt e kina qitë. Une jo. Tani ti, pauri sa metë. Anë, okej, une. Shkohi jem, ka dollu kuj. Nuk është kagu jetë o zemë ime. Për e befa shkohi jem për lehet të bo firma e qitë jaj, se ja ka më mërë imre në avalonit, për zdo prajmë të ne prish prajmin, të kojtë për dalë këse. Leolë në ata është. Jo, sa metë, s'ke të dalë. Për jo, dhe s'ke të dalë. A mo ti... Ka unë shpirtin për stejnë dhe i ko njeri. Po, a mo me ti e janisi do dhe e qitë e pikon të ovo. Pa, janisi të mu fëndu, a i së moj, e plësip... E qa janë debat kur dërzohet njeri së mundët edhe të qetë pilloje? Që qa janë debat? A e kuptu që ta shkohen debati? Se veç qarë da është ta më vaprun dhe që ati? Dhe më thonë a i ka dollë pëlluja, po. Po dhe?